subhanahu wa ta'ala amma yakulune uluven kebira. Pas një muaj agjërimi e sakrificës për shlyerjen e mëkateve, besimtarët musliman festojnë ditën e Fitr Bajramit. Për të dytë vit radhazi për shkak të punimeve në sheshin Skënderbej, besimtarët po falen në bulevardin dëshmorët e kombit përballë ish hotel Dajtit. Edhe në pritje të një xhamie të re, besimtarët kanë përmbushur rritet e tyre fetare në rrugët e Tiranës. Qindra besimtar musliman në orët e para të mëngjesit nisën faljen në këtë ditë të shenjtë. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Falja e namazit në këtë ditë nga besimtarët shpreh besimin, devotshmërinë dhe përkushtimin ndaj Allahut. Ndërsa mesazhet që përcillen janë urimet për begati dhe për më tepër shëndet. Në këtë ditë duhet të ndërmjetësohet për të pajtuar të zemruarit. Mëritë dhe armiqësitë duhet marrin fund dhe miqësitë të forcohen. Me këtë rast të vegjëlve të jepen dhurata, të vizitohen të sëmurët, sepse kjo është dita e gëzimit dhe lumturisë së përbashkët. Pas faljes së namazit, besimtarët shkëmbejnë vizita në familjet e të afërmve dhe miqve për të ruar njëri tjetrin, ndërsa anvisat merren me përgatitjen e një tryeze me të vërtet festive. Dhe pasi kanë respektuar rritet e besimit musliman përgjatë gjithë muajit, besimtarët i falen Zotit i pranojnë këtë ritual bashkë me të mirat e shëndetin që ata presin të sjellë. Për muslimanët, dita e Fitr Bajramit është e mbushur me mjaft të vizita, miq dhe të afërm. Përveç urimeve me njëri tjetrin, simbolika e kësaj feste është ndihma për të varfrit, për t'i dhënë mundësi atyre të festojnë sa më mirë këtë festë.